dhe ja ka pasu raporte historikisht mira me Saliberishën, Si e keni po ju një vendim tjilë? Tani, në interpretimit e qeverisë Amerikane, nuk do të mund të kem komend sepse s'kam informacione, por është pa që mund shme që lëdhe këtë këtë relacionet mira dhe me Shëbatë dhe me Saliberishën. Dhe këtë vidë do të amboj pra relacionet me Berishën janë relacionet të 30 viteve të shkuara, personale, individuale, të kontributit e lidhive partijake, kështu radhen, e, me radhe, emocionale në funditës, e relacionet me Shëba, janë relacionet më të thella historike të eksistensës ju si vetëm të ledekës për dhe qëtirit Kosovës. Pro është një shërë një... brenda dy aleva, dy meqve të anë, naturisht të proporcioneve të njëta, po flasim për Shëba si shtetë, jarëzakonshëm, po dhe një figurë që për ldk ledekën dhe për sentimentin e djathës në Kosovë është është rëndësishme, rëndëseshme pra ndaj i, i ruajmë të dy këto relacione, pa u përzi, pa interferu në uh, lidet e tyre të, të një anshme që, që i ka në interpretimet e tila që i kanë. Do të kthejmë prapë kësoj qështë të sëmini shëngenit i ja aleni si lehtësim, qeveri sëri me që e keni nënshkruar apo si kokëqarje? Tanë i mini shëngenit nuk është i definuar në atë marveshët si si do duket, sfitat për institucione që kjo është shumë e rëndësishme. Nëse se ministri Ngeni bëhet fjalë vetëm për lëvizje të lirë, pra lëvizje me letër njoftim, atëherë Kosova gati se ka këtë çështje. Nuk e ka me Serbinë dhe me Bosnjën, çdo lëvizje e lirë është mirë. Nëse shihet, siç është para parë në Romë dhe këtu do të bërë publike, atëherë qeveria Mustafa e kishte ndalur këtë projekt të propozuar në Romë, të cilin e mbështetën shumë atëherë qeveria e Serbisë dhe Shqipërisë. Kishte qenë vetëm qeveria Kosovës dhe qeveria në vitin 2016.